U përfol për të shkuarën e saj kriminale. Laureta Zyba i rëfen të gjitha. Laureta Zyba është përfolur shumë për të kaluarën e saj të errët, që përfshinte probleme me policinë dhe bashkëpunime me grupe kriminale. Që nga zbulimi së shkuarës së saj, ka patur shumë reagime edhe nga publiku. Ditën e dieshme, konkurentja ka folur për herë të parë lidhur me mënyrën se si ka përjetuar ajo këtë ditë, që pas hyrjes së saj në program, ajo u shpreh se e kishte vuajtur aq shumë sa e kishte përjetuar këtë periudhë, më keq se sa vetë momenti i gjyqit. Më keq e kanë përjetuar tani se sa kur ka ndodhur historia, sfida të bëjnë më të fortë dhe njëri me karakter. Ka qenë një javë shumë e keqe dhe kanë përjetuar shumë keq, por shumë shpejt do të zbulohet e vërteta. Unë jam shumë e vetëdijshme ku jam marrë dhe me çfarë jam marrë. Edhe jam dhjerë keq, sepse tashmë çdo gjë i përket të shkuarës, çdo njeri gabon.